Çfarë janë ato gjëra që e bëjnë njeriu të harrojë ahiretin? Çfarë janë ato gjëra që e bëjnë njeriu të hutohet në jetën e kësaj bote? Vetë dynjaja. Që ka ardhur qoftë në ajetet kuranore apo në hadithet profetike si diçka e cila në pamje të parë është e bukur. Në pamje të parë ka kënaqësi, por është në anën tjetër është mashtruese, por dhe domethënë verbuz, dynja është verbuze, që të verbon ty të shikosh të vërtetën. Nuk thot Allahu Xhelle Xhelalu, mos e kalo jetën e kësaj bote mirë. As mos have, mos pi mirë, dhe as mos u vish mirë. Madje sahabiu e pyeti pejgamberin alayhi salatu vesselam. Thot, un kam dëshirë të kem një robë të mirë, të kem edhe këpucët e mira. A është kjo përmendje mallësisë? I thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, inna Allahu jamilun yuhibbul jamal. Allahu është i bukur, e don bukurinë. Pra Allahu Xhelle Xhelalu nuk të ndalon ty të shkosh dhe të vish, të hash dhe të pish, të vishesh, të komunikosh me njerëzit dhe të përfitosh nga të mirat e kësaj bote. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Hani nga të mirat që neve ju kemi dhënë. Ta thot vet Allahu subhanahu wa taala. Pra, ty Zoti të ka sjell në jetën e kësaj bote që ta njohësh atë. Por nuk ka thonë mi fjalë që duhet të rish fukara gjithë jetën edhe vetëm në këtë formë e ti e njeh Zotin. Duhet të jetosh një jetë asketi se vetëm këtë formë ti do të jesh i shpëtuar. Jo. Allahu i madhërisëm të ka dhënë plot mirësi që ti të shfrytëzosh ato, por duhet të shfrytëzosh fillimisht me halalin dhe të përkujtosh gjithmonë ahiretin kur ti do të kthehesh te Allahu subhanahu wa taala.